Vazhdojmë me shërimet. Ti nuk udhëzon ata që donë ti, për Allahu është ai që udhëzon. Kjo është pjesa e jetës që Allahu Dhul Gjelal ja ka thonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, duke i thonë innaka la tahdi man ahbabt walakin Allahu yahdi man yasha. Ti nuk je ai që udhëzon ka donë ti, por Allahu është ai që udhëzon ka donë ai. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i cili u mundua një kohë të gjatë që me agjën e tij Ebu Talibin të punon që ta fut në fenë islame, ai e ndihmon të pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e përkrahte ata, qëndron të me të në momentet më të shtira, deri sa në shtratin e vdekes përsëri erdi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha, o agja im, thuj fjallën la ilaha illallah, argument kem para Zotit për ty, mirë po ai refuzoi të pranon fjallën la ilaha illallah, dhe vdiq në besimin e etërve të ti, vdiq në idhujtari dhe nuk arriti të shpëton ndonjë edhe të shpëton në ahiret. Ky tregim pse e filluam me këtë sharrim dhe këtë mohabet? Sepse shpesh na ndodh që takohemi me djem të ri që një kohë të gjatë punojnë në fushën dhe meydanin e thirrjes islame dhe punojnë me njerëz dhe pastaj e shohin se ndoshta nuk ka aq përgjigje pozitive ftesës që e bëjnë ata dhe lodhen, dalën. Boll punova, nuk po ka efekt. Nuk njerëzit janë dhënë pas epit, njerëzit i shkojnë pas shejtanit, njerëzit nuk dojnë të udhëzojnë, njerëzit nuk i dojnë mirat e islamit. I themi, ti mos u mërzit, ti mos u lodh, ti mos u dorëzo, se ti nuk është në dorë ta në udhëzimi, por është dorë të Allahu Dhul Gjelal. E jo tja është të bësh punën, e jo tja është të ajapish kontributin, e jo tja është të flasish njerëzve, e jo tja është të atregojsh vlerët në fejtë islame, dhe vlerën e rregullat të fejtë islame, e tjetra është dorë në Allahu Dhul Gjelal. Këtë e vërteton gjithashtu një hadith tjetër i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, në ditën e Kiametit do të vjen pejgamber i cili do të ketë me vete një grumbull të njerëzve. Tjetri do të vjen me 2-3 njerëz. I treti do të vjen me asnjë njerëz. Para më do pejgamberi i Allahut, i cili ka punuar popullin e tij 10 vite, 20 vite, 50 vite, po ka edhe me shekuj kanë punuar, por sikur është rasti Nuhit alayhis salam, i cili qëndroi vetëm duke e ftuar popullin e vet 950 vjet. Sa njerëz ju përgjigjen në ti? Sipas komentatorëve të Kuranit thuhet 13, thuhet 18. Mirë, po përsëri kur ta ndajmë këtë numër në vitet që ai ka ftuar popullin e vet në besim, del shumë pak. Mirë, pa u dorëzu, a u nal? Jo. Pra atë çak, domethënë edhe ne të gjithë të nderuar shikues, të gjithë, qofshim meshkuj apo femra, duhet të mobilizohemi për të ngritur fjalën e Allahut Dhul Gjelal. Duhet të punojmë për të afruar njerëzit tek Allahu Dhul Gjelal. Duhet veprojmë me projekte konkrete dhe të qarta që t'u afrojmë njerëzve mirësitë e kësaj feje. E jo të dorëzohemi, e jo të dëshpërohemi, e jo të mërzitemi. Andaj Allahu Dhul Gjelal edhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i thekë lesta alehim bi musaitir. Ti nuk je ai që dominon mendjet dhe zemrat e tyre. E jotja është të kumtosh, bëllir ma unzile i lejke, kumtoj atë që të shpalë Zotje Dhul Gjelal, përhape atë që të jepë Zotje Dhul Gjelal, e udhëzimi është dorën e Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe kështu ka punuar Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kështu ka punuar edhe pejgamberët tjerë, kështu ka punuar edhe sahabët, edhe ulemat pasaj, edhe gjithë nga du të punojmë. Se nëse ndalemi të rezultati, edhe si pas Zotje të bëjmë edhe punën, atër ne nuk duhet të punojmë as pak, ose për nga mërë të Allah nuk duhet që të punojmë, mirë po jo, e mira duhet përhapet, e dobishme duhet publikohet, e bukura duhet bëhet e përhapur në mesin njerëzve, a i feja islami i ka edhe të mirën, edhe të dobishmen, edhe të bukurën. Dhe për këtë shkak, përderi se ne i kemi këto vlera, nuk duhet të ndalemi, përderi se ne i kemi këto të mira, duhet të vaprapim tjerëve, ti që nana jote nuk falet, ti që baba jitë nuk falet, puno. Fundi fundit, nese kur dalin para Allahut, nuk do të kenë të drejt ata të thënë shikoni, ti u farqë, unë nuk u farqë, ati nuk u flitëshe për namazin, ose vlaut, ose motës, në gjithë, valla, po të punonim nësi duhet edhe rezultatit të ndryshon dhe 100%, mirë po, dopsia jonë, mangësia jonë, mungese e diturisë, mungese e përvojës, mungese e vullnetit, a vjen shejtani dhe na humbë vullnetin për punë të mira, a ne eshtën vullnetin për punë të shia, kur ka një ndeshje sportive të gjithë vlojnë, ka një koncert të gjithë vlojnë, ka një muhabet thjesht të gjithë vlojnë, kur vjerë punë e fes, atër në adopsot edhe në humbet vullneti. Pra shkak, më shiko rezultatin,
vazhdo dhe puno, se udhëzimi është dorë të Allahut, nuk është dorën tone, e jo t'jashtë të bëshë sebejpin ashtu si duhet, e pasaj ka ndën Allahu me udhëzu, udhëzën, e ka ndën me lënë devijim, elen, ajo është thjesht dëshira dhe vendimi i Allahut fuqi plot. E lutim Allahun që na bën pishtar ndriçimi kudo që gjendemi, na bën për atë që e bartin amanetin ashtu si duhet, edhe lutim Allahun që udhëzon të gjithë besimtarët, zemrat e tyre ka Allahu dhe të udhëzon sidomos të rit dhe të reja tona dhe të na bën faqe bardh në dunjë edhe në ahiret. Zoti ju shpërblet. Selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.